Allahu Akbar. Mira besimtar shqiptar festuan sot Kurban Bajramin, një nga ditët më të rëndësishme të fesë të tyre. Allahu Akbar. Shumë besimtar u bashkuan sot në sheshin Skënderbej për të uruar njëri tjetrin dhe për të dëgjuar mesazhet e drejtuesve fetar për bujari dhe mshurinë ndaj të varfërve dhe dashuri për atë dhëm dhe bashkësitë qytetare. Le të shërbej kjo festë që të kontrollojmë ndjenjat dhe veprat e këqija, si urrëtia, smira, thashë themi, dhe të ripërtrim ndjenjat e bukura të dashurisë, respektit, vllazërisë, faljes dhe përkujdesjes. Kurban Bajrami është dita kur ne shërojmë plagët që kemi shkaktuar njëri tjetrit. Ti shohim të gjithë njerëzit me syrin e dashurisë, ashtu siç e Zoti i lartësuar, dhe le të bëhemi pjesë e gëzimit të tyre duke ndarë së bashku mirësitë e kësaj feste të Kurban Bajramit. Besimet fetare në Shqipëri rifituan lirinë pas afër gjysmë shekulli diktaturës komuniste, kur ata u ndaluan me ligj, klerikët u vranë dhe u burgosën masivisht, madje edhe besimtarët që shfaqeshin hapur u burgosën, ndërsa ndërtesat e kultit u shkatruan masivisht. Kurbani mbjell në shoqërinë tonë shpirtin vllazëror, bashkëpunimin, ndihmën dhe shpirtin e sakrificës. Ndihmon në zhvillimin e barazisë në shoqëri dhe ndikon në kalimin e hendekit midis shtresave të ndryshme shoqërore, duke i nxitur ata drejt bashkëpunimit dhe unitetit. Për këtë arsye duhet të përpiqet gjatë gjithë jetës së vet për të bërë një njerëz i mirë, i denjë për krijuesin e tij, për familjen e tij, për shoqërinë e tij. Një ndër elementet që duhet të shoqërojë në rrugtimin e tij për t'ju afruar Zotit është të jetë mirënjohës dhe falenderues ndaj krijuesit të tij. Krahas të moshuarve nostalgjik të ritualeve fetare tradicionale para mbylljes së luftës dytë botërore, tani radhët e besimtarëve të gjithë feve janë mbushur nga një numër për herë më i madh të rinj dhe të rejash. Kurban Bajrami është një ditë paqe, kur njeriu është në paqe me Zotin, ai është në paqe me veten e tij, rrjedhimisht edhe me gjithë ata që e rrethojnë ku ai jeton. I lutem Zotit të madhëruar që kjo festë të sjellë në shtëpitë e shqiptarëve më shumë mirësi, afrimitet dhe dashuri mes njëri tjetrit, në të mirë të shoqërisë, kombit dhe gjithë njerëzimit. Ju faleminderit. Në shekuj, Shqipëria është e njohur për larmin e pasur fetare dhe harmoni midis besimtarve të feve të ndryshme. Bashkëtesa dhe respekti ndërsjellti i besimtarve mes tyre është një fakt i vlerësuar botërisht si një dukuri e rrallë në rajonin e njohur si konfliktual dhe problematik të Ballkanit. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.